Sekretari e PD-s kërkoi largimin e Berishës, Frot Çupi e thot hapur, mendimi i saj nuk pi ujë. Analisti Frot Çupi ka komentuar deklaratën e Jonila Godoles, sekretares e PD-s për ish të përndjekurit, ku kërkoi distancimin e PD-s nga Berisha. Çupi tha se ajo është një mendje e lirë, por që fatkeqësisht nuk do të dëgjohet në parti si shumë zëra të tjerë të respektuar. Kjo sipas Çupit ndodh se PD është e ndërtuar mbrapsht dhe prej vitesh po të rriqet far nga Berisha. PD është një parti e ndërtuar mbrapsht, është një parti që nuk ka mendim, nuk ka personalitet dhe dinjitet. Gjithjetën është tërhequr far nga Berisha. Mendimi i Jonilës nuk pi ujë edhe pse ka folur me mendje të hapur. Nëse Basha nuk ka krime shumë të mëdha, atëherë nuk ka pse të ketë zorë, dhe ti thot Berishës nuk do të hysh në parlament. Basha është në një provë a do të jetë apo jo njeriu që do të mbështetet nga demokratët dhe aleatët dhe a e do të mirën e kombit. Tha Çupi.